Përshëndetje, mirë se vini sërish në një video të re. Në fakt, sot nuk është se dua ta nis këtë video me drama, me lajme të qija, por që dua ta nis kështu për ta vazhduar bukur. Optimisht doja t'ju tregoja pak për historinë që mua më morën YouTube-in, por siç dihet tashmë e kam unë, soj mos të ma marrin më. Ja t'ju tregoja shkurtimisht edhe juve në YouTube, sepse ata që më ndjekin në Instagram janë të informuar në kohë reale, kështu që nëse dëshironi mund të më ndiqni në Instagram, po e lë Instagramin tim këtu poshtë për më shumë informacione. Para pak ditësh më kanë marrë YouTube-in, emailin, unë desha do të hyja dhe të bëja video, të postoja video për ju. Për pak ditë nuk kam postuar. Ndoshta disa prej jush e mendojnë që është diçka e parëndësishme. Ndoshta duket e pa kuptim, qofse unë do ju them që kam kaluar 2 ditë shumë të këqija në jetën time, për shkak se më morën YouTube-i. Ndjer keq edhe nuk kam fjalë ta shpjegoj si jam ndjer emocionalisht për faktin që nuk e kisha më YouTube-in dhe nuk e dija nëse do e merja më. Por që doja ta falenderoja publikisht Angelën që më gjend në ndihmë më një herë me këshillat e saj, me ndihmën e saj. Ashtu doja të falenderoja shumë edhe Nikon që është marrë pafund me YouTube-in, po edhe me Google-in, duke kontaktuar, duke lexuar ato emailet e gjata, duke kthyer përgjigje pafund, pyetje pafund. Si përfundim për 48 orë unë e rimora prap YouTube-in. Jam shumë e lumtur për këtë gjë, se më kishin thënë që do zgjasi shumë si procedurë, ndoshta edhe nuk mund ta merrja fare. Por pjesa më e bukur është, siç ju thash, Niko po merreshe me çdo gjë. E ditën e dytë që ishim duke folur vazhdimisht me ata të YouTube edhe Google, unë isha në punë, ko ishte duke folur. Dhe më vjen tek puna një orë para se unë të mbaroja dhe më thotë që kam një surprizë për ty. Normalisht mua më shkoi mendja që ka marr YouTube-in, edhe më tha po, kjo është që 99% mund ta marrim sot në dark, se ishin ato hapat e fundit. Por që kam një surprizë tjetër që po të pritet makina. Të drejtën këtu ngela pak kështu si e dyshim që çfarë mund të jetë, se nuk është se prisja që të më bënte një surprizë. Kjo më tha, arsyeja që ma bëri këtë surprizë po pikërisht atë ditë është sepse mora YouTube-in edhe do më duheshte shumë në vazhdim kjo dhurata. Por që e pa, unë isha e mërzitur këto 2 ditë dhe donte patjetër të më lumturonte. Dhurata ishte kjo, më ka blerë një kamerë, ishte lumturova pafund, sepse normalisht gjitha gocat që bëjnë YouTube, besoj se gjitha e kanë qef një kamerë, edhe unë deri më sot kisha filmuar me telefon, gjithmonë e kisha qef ta merrja një kamerë. Edhe Niko ma bëri surprizë, por që e bukura është që unë nuk e kisha idenë fare. Ishim diskutuar për të bler kamerën, por jo për momentin, pak më vonë ndoshta. Por që a i ma bëri surprizë, unë jam shumë e lumtur. Kamera është kjo, se e kam kështu. Pëlqen, është shumë e bukur, por fakti është pak e madhe, ndoshta do më duhet pak kohë sa ta ambientojmë, se telefoni është shumë i vogël dhe është shumë lehtë i menaxhueshëm për të bërë video foto. Por që do mësojmë edhe me kamerën tani. Kjo ishte edhe dhurata që më bëri Niko. Tani do bëjmë i gati bashkë, se unë do dal pak me mamin, edhe do ju tregoja pak çfarë do vesh. Doja të vishja këto xhinset, që janë shumë të bukura. Janë kështu, i keni parë. Gjata dhe shumë të gjëra poshtë. Doja të vishja këtë bluzën, që e ka marrë nga Shein, besoj ju e keni parë tek video para kësaj. Problemi është që është pak e shkurtër dhe nuk e di sa do shkojmë me njëra tjetrën, se dua që ti ke edhe për punë kështu. Nuk e dua pa kuqet më ri kështu jashtë, kështu që do t'i provoj një herë dhe do kthehemi. Tani kjo është bluzja, por siç e shikoni, është shumë e shkurtër. E di që edhe me xhinse do më ri prap barku jashtë, edhe nëse nuk rri jashtë, po kur të bëj kështu lëvizje të dali, nuk do jem komode. Por që po provoj një herë të xhinset si do më rri. Dhe përfundimi është një jo, sepse ka shumë hapësirë edhe barku është shumë jashtë. Edhe nuk mund të shkoj në punë kështu. Thash që këto më rrin shumë të gjëra, por që me rrip më rrin më mirë. Ne duhet të ndroj bluzën, duhet të gjej një bluzë tjetër. Me këtë bluzën kështu më mirë. Tani do bëj edhe shumë pak make-up, nuk është se do eksagjeroj shumë. Por që problemi im është që këto kohë të fundit janë duke më mbaruar edhe kremi hidratues dhe kremi diellit dhe duhet i riblej që të gjitha. Ky nga Avène është shumë i mirë hidratuesi dhe dua që ta blej prap kështu, por është drejt fundit siç u thash edhe ka shumë pak. Kremi diellit që duket po jep shpirt, është ka shumë pak.
ky. Tani sa erdha në shtëpi, edhe nuk është të bleva shumë gjëra. Gjëja e parë shkova të bleja bukë për drekë, edhe disa panine. Që duhet për të marrë bukë me vete kur i ka në punë për shembull, se të lehtësojnë shumë punë. Isha pak te farmacia, shkoj për antidiershë se më kishte mbaruar, kam marrë këtë nga Dove. Si do jetë, nuk e kam provuar asnjëherë këtë. Mirë. Pas ka një aromë si shumë të rëndë, se kisha ndjerë ndonjëherë. Se di nëse do m'pëlqej. S'po m'pëlqej ka dhe aq kjo jera. Gjithashtu, po pyesja për të marrë edhe një krem hidratues, se si që pa që ishte drejt fundit, po mbaron edhe duhet të blej një tjetër. Edhe po pyesja për të marrë një nga Aven, por që nuk ishte, që ishte mbaruar kremi hidratues, mora, por mund të marrë ndonjë nga këto ditët, vajta mora edhe një nga kjo gjëja që është për depilim. Farmacistja më dha dy provësa që janë nga Aven, më tha që mund t'i provosh edhe nëse të pëlqen, mund të vish ta blesh më vonë. Unë dhe kremi që kam momentalisht e kam Aven, edhe më pëlqen, është pa aromë fare, që nuk të bezdis, thjesht të jep atë ndjesinë e freskisë, edhe më pëlqen kjo gjë. Faturat tek farmacia paka shumë 6 euro. Gjithashtu ishin dhe tek një dyqan me roba të përdorura, edhe mora këtë bluzën e thjeshtë, të bardhë, me kratë të shkurtra, por që është materiali shumë i mirë, duke si pa mbukë. Tani do bëj shpejt e shpejt diçka për të ngrënë për drek, edhe do bëj këto makaronat kazareçe, nuk e di qofse shqiptohen tamam kështu, por që janë me të vërtet shumë mira, kanë shumë shije si makaron, më pëlqen. Edhe do bëj një përzierje, nuk e di sa prej jush e kam provuar, por qofse nuk e keni provuar, mund ta provoni se mua më pëlqen shumë. Pra është pana, rio mare edhe pesto. Pesto genoveze. Edhe më pëlqen shumë miksimi këtyre të trejave. Mirëmëngjesi nga dita tjetër. Në fakt ora është 8 e mëngjesit, nuk është shumë herët, por sot u zgjova me frymëzimin për të dalë, për të bërë një ecje. Kemi pak vrap. Realisht e ditë e nevojshme që duhet të bëjmë pak aktivitet fizik, se kam lënë shumë pas dore. Edhe zakonisht unë kur e nis aktivitetin fizik nuk është se e bëj për një kohë shumë gjatë, por që nëse kam dikë që e bën bashkë me mua, mund të zgjas edhe unë për disa kohë, nuk është se e lë shumë kollaj. Por që përveç pjesës që aktiviteti fizik të lehtëson shumë, më pëlqen shumë kjo rruga që kemi këtu afër lagjes, edhe të gjithë bëjmë vrap, ecje, edhe realisht më frymëzuan. Tani po kthehemi për në shtëpi, edhe paka shumë një orë. 50 minuta, diçka e tillë. 50 minuta që ecëm, nuk është se bëm vrap, thjesht bëm një ecje, edhe realisht që më bëri të ndihesha mirë, edhe ajri i pastër të bën mirë, sidomos në mëngjes kur bën ecjen në mëngjes. Tani dola edhe po iki deri te farmacia. Më morën në telefon edhe më thanë që kanë ardhur letrat, se dije pati që bleva dyllin, po kishin mbaruar letrat edhe e bëra si porosi. Do i ka pak flokët, po sot i pas kam të një gjendje skandaloze, se bëra një dush dje në darë. Nuk se i thava 100%, se po përtoja, ishte pak vonë. Edhe tjeta me flokë gjysëm të lagur, tani kam marrë form pak të shregut. Ate, kjo vjen kështu, edhe ka këtu kremin, është fix krem. Edhe këtu, se kjo shishja vogël është pluhur. Edhe të bëjmë përzierjen e këtyre të dyave. Gjithashtu, këtu ka një spatull të vogël që të ndihmon për ta përhapur, që mos ta përhapësh me dorë. Faktun përgatitje, përzierjen e të dy produkteve i bëj në dorë. Me këtë mënyrë edhe e testoj të lëkura ime në qoftë se për shembull mund të bëj alergji, mund të më irritoj lëkurën, mund të më japi probleme. Me sy,
sepse unë nuk e di masën fikse, nuk është se ta shpjegon për shembull. Me sy unë e hedh këtu te dora. Okej, është kështu. Të bëj një majë të vogël. Do marr kremin me këtë spatulën dhe do e bashkoj këtu te dora. Kështu. Tani unë e kam përgatitur, e kam përzier shumë mirë disa herë. Me spatulë marr shumë pak dhe filloj të aplikoj. Këshilloj që të aplikoni fillimisht nga poshtë edhe të vini lart, sepse për shkak të dekolorantit e ka pak atë aromën e fortë, edhe mua më jep pak bezdi tek syt, filloj me lotojm pak, por që nuk është se është në një problem shumë i madh, diçka që përballohet, por ata që i kanë syt pak delikat ndoshta, mos ta bën shumë afër zonës së syve. Kështu duke mund tani për momentin, edhe ju thashë duket fikë sikur është një mask, nuk është se ka ndonjë gjë ndryshe. Do ta mbaj këtë kështu 10 deri në 15 minuta. Tani unë do pres, edhe më pas do e laj fytyrën me ujë të vakët. Tani unë e lava fytyrën, edhe kështu duket. Mund t'jetë pak fare e kuqe për shembull, është normale. Por që mirë, nuk është se e kam shumë të kuqe, edhe ky është rezultati. Unë po ju rikujtoj edhe një herë, se nuk dua pasaj që të më shkruani në komente që kjo nuk është një gjë e mirë ose kjo është një gjë e mirë, se secili bën zgjedhjet e veta, si dikush e dëshiron që ta heqi me brisk fytyrën, dikush e ta heqi me dyll, dikush me lazer, kështu që ka shumë mundësi. Ju mund të zgjidhni atë që është e mira për ju. Unë i kam provuar pothuajse të gjitha, vetëm briskun nuk e kam provuar deri më tani, sepse nuk e di, e kam pak me frikë. Por, gjithashtu edhe ju duhet provoni atë që ju bën të ndjeni më mirë, ju bën të ndjeni të sigurt. Unë prandaj edhe ja u shpjegova pak a shumë si funksionon kjo zbardhja e qimeve, e sugjeroj vetëm për gocat që nuk i heqin qimet, pra i kanë qimet në fytyrë dhe nuk përdorin asnjë lloj metode për të hequr qimet, sepse kanë problematikat e tyre, nuk e di arsyet e tyre, zgjedhjet e tyre. Dhe për mos i mbajtur të zeza, mund të përdorin këtë tjetër që është shumë e thjeshtë, ti kenë të bardha, të zbardhura. Edhe nuk është e përdorur vetëm për fytyrën, unë kam parë edhe klientë që vinte në dyqan, edhe pjesën e krahut, po edhe ka këtë pjesën e kofshës sipër. Unë nuk është se preferoj tek to, vetëm pjesën e fytyrës që është më delikate. Përpiqem që të gjej mënyra që mos ma dëmtojnë shumë. Qimet aty janë, thjesht janë me një ngjyrë tjetër. Nuk është se bien ai shumë në sy sa mund të bien qimet e zeza. Prandaj edhe kjo është një zgjidhje. Kaq, besoj se jam e qartë. Tani, unë po mendoj që do rregulloj pak të flokët, se nuk po më pëlqejnë fare, kanë marrë një formë pak të çuditshme, nuk e di si ju duken juve. Por që nuk e di ti bëj me tharse, me krerë dhe me tharse pak, sa për t'i dhe pak dritim, apo pjasterin. Pjasterin nuk e kam e shumë qef, se më duke sikur e dëmton shumë flokun e djeg, por që dhe tharsja Të shikoj dhe mendohem. Hello njerëz, e një ditë tjetër. Sot kam qenë shumë herët në punë edhe nuk mund të nisa një vlog që në mëngjes, po tani sa po mbarova. Unë po pres edhe Nikon, sepse mbaron punë gjysëmore pas meje, por që ka edhe pak rrugë për të ardhë deri këtu, që të më marrë dhe të ikim bashkë në shtëpi. Ne jam në kërkim të një kafe, mos ta pres vetëm në rrugë, por që të ulem diku. Edhe tani duhet të gjej. Shikoni kush po vjen. Që më po këllë erdhe? Mbaruam kafen, po tani po ikim prap pak të puna ime, se unë kam lënë një qesë të madhe, që nuk e mora me vete, se thash do e marrë në kafe dhe rëndon shumë. Po nuk është se e kam shumë largë punën, kështu që për 2 minuta t'ikim atje, edhe pastaj do ikim tek makina. Shikoni pak sa e madhe ishte qesja, normal që t'do e mirë me vete, ishte edhe shumë e rëndë, e qanë? Edhe në shtëpi njerëz, nuk është se kemi shumë, unë thjesht jam ndruar pak, kam veshur tuta që të rja më rahat. Edhe do ju tregoj çfarë kam te kjo qese e madhe, që ju tregova që në makinë. Më në fund jam shumë e lumtur, mora ring light, se gjithmonë këtu përpiqesha të filmoja, vetëm kur hynte drita e mirë në dhomë, se ndryshe dilte video shumë keq, për shumë si tani është natë,
edhe nuk duket qartë, e di, nuk është se duket shumë shumë mirë, dhe prandaj bleva ring light, por që nuk kam marrë vetëm një, kam marrë dy, sepse kam marrë dy, në radhë të parë ishin shumë lirë, i kam marrë me çmim shumice, i kam marrë tek puna, këtu këto stativët që i duhen këtyre. Tani, pa humbur kohë, do filloj ta montoj njërin që ta vazhdoj videon me një pamje pak më të qartë. Pasi më në fund e montova njërin, të shikojmë pak diferencën. 3, 2, 1. Shikoni pak sa shumë dritë që bën, edhe kështu duken shumë herë më mirë videot, por unë dukem shumë herë më e lodhura. Tani t'ju tregoj pak edhe çfarë kishte tjetër te qesja, sepse nuk kisha vetëm ring light. Gjithashtu këtu kam marrë këto, janë hoodie. Po këtë radhë nuk i kam marrë për vete, i kam marrë për Nikon, janë kështu të thjeshta. Një, edhe dy. Këtë më duket, nuk e di cilën nga këto blut, po këtë më duket e kemi një lloj. Edhe në fakt doja t'i merja të dyja një lloj, por që për mua nuk kishte masa ime. Nuk ishte si kjo bluja që është kështu, edhe u mora një të kuqe. Kështu që kemi të dy një lloj këtë hudin. Mendova që ti merrni një lloj për të bërë ndonjë foto, ndoshta nuk e di, nëse Niko pranon gjithmonë. Por që janë shumë të bukura, gjithashtu edhe këto i kam marrë te dyqani, edhe i kam marrë lirë, nuk është se i kam marrë me çmimin që i shesin. Erdhëm si përfundim në Siema për të pirë kafe. Edhe kjo pamje duket shumë e bukur. Po ti ku vete me këtë xhubin e trash? Po ishte ftohtë në qiell. Po tani është super vap. Po, është shumë e bukur, por që nuk e mbaj kështu këtë xhubin tani. Mirë është. Se pa xhub fare do kisha shumë ftohtë e di. Por që e kam shumë të madh, a çan? Po, është i trash edhe shumë i madh. Po pritë shumë i madh. Xhubi ishte i. Temperatura jashtë 30 gradë ti me super xhub. Nuk është aq gros, thjesht është diell, se po tri në hije është freskë. Mirë bëra që e mora. Që kur ka bler kamerën ky, është fiksuar më tepër se unë për të bërë video edhe foto. Në fakt kjo është një gjë e mirë. Çam, çap. Ja, e thash? Vazhdo të bësh foto.
shumë i përqendruar. Po kjo është një gjë e mirë, mund të më ndihmosh edhe mua. Imagjino, është fundi nëntori, njerëzit lahen akoma në dimë. Po, kur rrinë në dimë, në fakt është vakt. Sa e bukur kjo zona këtu me këtë betonin, ë? Se rahat ndihem unë në shtëpi me pijama. Më duket se nuk ka relax më të mirë. Tesi, tani ora po shkon 2 edhe unë nuk e kam vërë drekën akoma. Niko kishte uri, por që më kërkoj të bëja një risotto me karkaleca. Problemi është që karkalecat ishin në ngrirje, do presim pak sa të shkrin edhe pastaj do vazhdo me përgatitje. Shikoni, janë super të ngrirë, nuk e di në qofë se do mundem t'i pastroj. Bobo, qajere që po vinë. Në fakt, frutat e ditit janë një nga gjërat e mia të preferuara, i kam shumë qejf, por kjo era para se të gatuhen, nuk e duroj dot. A është normale kjo gjë? Duke prerë qepën, imagjinoni. Jam prapë në kuzhinë, sepse është ora për të ngrënë darkën, po si që shikoni kam bërë edhe një dush, qëpar hëngrëm drekën, nga risotto e ktheva në makarona, por që prapë kishin ndalë shumë të mira. Doja të tregoja që kam parë një recetë në internet, ishte një vajzë që po bënte pite suflaqesh, më ka shkuar shumë mendja për të ngrënë një suflaqe si ato në Shqipëri. Andaj thash, e pash edhe do e bëj direkt, e para sepse më kishte shkuar mendja shumë, dhe e dyta sepse nuk kishte shumë punë, nuk është e donte shumë përbërës, kështu që thash pse jo ta provojmë. Tani unë e kam zënë brumin, e kam zënë para një ore pak a shumë dhe e kam lënë të dyfishohet. Do ta shikojmë bashkë nëse është dyfishuar, të shpresojmë. Ky është brumi, edhe realisht ka ardhur shumë. Ka këtë pjesën kështu sipër sepse i kisha vendosur një qese për të ndenjur pak më i ngrohtë. Kisha mbuluar për të ardhur më shpejt dhe realisht ka ardhur, është shumë mirë. Tani do ta punoj sërish me miell. Do i hap petët, edhe petët do t'i lë të pushojnë shumë pak 5-10 minuta. Ndërkohë unë do merrem me skuqjen e patateve, pak mishi të pulës, pra me mbushjen e sufllaqeve. Në fakt kjo ime nuk doli dash bukur, por që në shije ishte super dhe ja u sugjeroj, ndoshta do e bëj në ndonjë video tjetër pak më gjatë. Tani njerëz ka shkuar pak vonë edhe unë bëra gati rrobat që nisër jam në mëngjes në punë edhe nuk dua që të punoj nesër në mëngjes, kështu që i bëj gati që më darkë. Shumë thjesht, kam një hudi të kuqe edhe set që më rinë të ngushta pas trupit edhe një kashkë një rrip. Mendoj që ta bëj këtu mbylljen e videos. Si që thash, ka shkuar edhe goxha vonë, besoj se tani do fle, nuk është se kam në një gjë tjetër për të bërë. Keni parë këtë video deri në fund, shumë faleminderit. Mos harroni të bëni një like edhe një subscribe. Mund të ndiqni edhe në Instagram, po e lë këtu poshtë Instagramin tim. Ne do shihemi te video e radhës. Muah.